Ricordiamo lo studio, tashma kam na studio luan hasoj na koordinatori kësa iniciative, po thuaj se iniciativa ta pastrojmë Kosovën, çdo vjet vjemen nga një ide të ri për një ambient sa më të pastër. Për detaje të tjera dhe për këtë projekt do diskutojmë tani. Mirë se erdhe, Mirë se përshëndetje. gjitha, faleminderit për ftesën. Besoj që nuk keni pasur rastin t'i thuani gjithë përmes një historias me 4 minuta, por e keni rastin tashmë të na e spjegoni për rëndësinë e kësaj iniciative Faleminderit për dhe mundësinë. këtij numri. Jemi mirësardhur. Po, ne jemi dëshmitarë që po jetojmë në një mjedis me të vërtetë të graduar me ndotje gjithandej, do të të fillu prej aty një grumbullim me mbeturina që na e quajmë deponi ilegale dhe që i shohim po thuyse në çdo lagje të fshatrave të Kosovës, afër Lumejve, në Lumenj, në vende turistike, do të thotë bërllog shohim gjithandej. Për të mos folur edhe për ndotjen e arit, për mos folur edhe ndotje të tjera të cilat neve i po ja bëjmë këtij vendi. E në anën tjetër, veprimi jon qytetar po mungon, ashtu siç po mungon edhe veprimi institucioneve. Dhe kemi met me një pozit ku po mendoj që askush nuk po ka alternativë se si këtë problem duhet të zgjidhet. Po thuj se po diskutojmë të gjithë që kemi probleme, do të po pajtohemi të gjithë, dhe po e dim që të gjithë që duhet ndërmarrim diçka për ta ndrukë këtë. Ne po shkaktojmë në famë po, pa tjetër, se faktori qytetar është i pari që po ndikon, me gjithatë, nëse qytetarët janë të pandërgjeshëm, kjo nuk do të thotë që institucionet duhet të rrinë anash dhe të mos të trajtojnë këtë problem për t'i eduku. E nëse flasim për edukimin, atë janë disa mënyra, disa forma, të cilat do të duhet të zhvilloheshin, të fillu prej institucioneve shkollore, besa dhe parashkollore, dhe për të vazhduar edhe në instanca të tjera dhe mënyra të tjera që është edhe zbatimi i ligjit, xhobitja e tjera të tjera. Po të gjitha këto duhet të shkojnë me krijimin e infrastrukturës së nevojshme që të kemi shërbime adekuate të mira edhe për menaxhimin e mbetjeve. Do të thotë se jemi dëshmitarë që në Kosovë fatkeqësisht akoma nuk kemi kompani të mëdha që riciklojnë mbeturinat. E që e tërë Evropa dhe bota zhvilluar e ka zgjidhur problemin në këtë mënyrë dhe ne nëse synojmë të integrohemi atje, patjetër që duhet të përshtatemi. Është kushtet edhe kjo. Pra, janë një tërësi e problemeve që po vazhdojnë të kemi me gjendjen e mjedisit. E ne si organizat, si grup i vullnetarëve përmes disa mënyrave që mendojmë janë adekuate, po mundohemi të japim rekomandimet tona, alternativat tona. E mos haroj ta përmendi që në shumicën e rasteve po kontribuojmë edhe vetë me duart tona fizikisht për të pastru ato deponit të cilat i hasim gjithandej vendit tonë. Pra, vjen të përmendet që vetëm brenda këtyre 2 muajve sa jemi në fushat, i kemi pastru 20 deponi në lokacione të ndryshme të Kosovës dhe lajmi mirë është që të gjitha po vazhdojnë të bëhen të pastra. Për ju besoj që e bëni monitorimin më pas, i shikoni nëse gjendja aty është. Shiko, ne jemi grupi vullnetarëve dhe për shikuesit e ju i vlen të përmendet që nëse duam të angazhohemi seriozisht, atëherë kjo punë ka kosto. Sepse ata vullnetarë të cilët angazhohen, ata vinë vullnetarisht aty pas një kompenzim. Mirë, por megjithatë angazhimi e ka një kosto e pjesë e kësaj do të thotë është edhe kjo fushata të cilën e kemi lansuar sot. Edhe po kërkojmë ndihmë prej qytetarëve që na ndihmojnë të bëhen pjesë direkte e fushatës sonë dhe së bashku të gjithë ta japim atë ndihmën tonë në mënyrë që të ndikojmë që kjo problem të zgjidhet. Është një fushatë që kemi fillu që nga dita e sotme me një marrëveshje me operatorët Mobil Vala dhe Z-Mobile që na kanë ofruar një numër telefoni ku të gjithë dashamirësit e natyrës apo thënë ndryshe të gjithë ata të cilët nuk pajtohen me këtë gjendje dhe besojnë në fuqinë e qytetarisë aktive, po i ftojmë të na japin nga 1 euro. Dhe për t'ju japur nga 1 euro, vlen vetëm të telefonojnë. Jo, duhet ta dërgojnë një mesazh. 244 apo mesazh. Duhet ta dërgojnë një mesazh, një SMS që e shkruajnë gjelbër. Shkruajnë gjelbër. Dhe do të thotë do jetë një fushatë 1 mujore. Ku, por vetëm nga këta dy operatorë? Vetëm nga këta dy operatorë, jemi duke provu edhe me operatorin tjetër, por deri sa ta rrihet marrëveshja, do të thotë janë ato procedurat. Por konsiderojmë që edhe me këta dy operatorë kanë
konsumator të mjaftueshëm sa për të ndihmuar kësaj fushate, sepse çfarë do të bëhen me ato mjete në fakt? Si do të grumbullohen? Si do të shkojnë na trego pak më? Fushata ta pastrojmë Kosovën tani më një jetë për mënyrën e aktiviteteve të cilat i realizon. Misioni jon kryesor është adresimi i çështjeve mjedisore, problemeve mjedisore dhe kontributi direkt në pastrimin e deponive ilegale. Dhe nëse ne do krijojmë apo do gjenerojmë fonde, ne do i vazhdojmë këto aktivitete që i kemi zhvilluar këta 2 muaj, sepse vlen të përmendet që fushata jon me 24 maj, kur është aksioni i madh i Kosovës, e përfundon atë fazën e intenzive të aktiviteteve. Mirë po nuk e përfundon atë aktivitetin komplet, por disi zbehet ajo mënyra se si ne vazhdojmë dhe mendoj që është e logjikshme, sepse me një urritje mia nuk e njeh ndonjë fushat në ndonjë shtet që ka zgjat më shumë se 3 muaj. Ne veprojmë, angazhohemi të gjithë bashkë me media, me institucione, me vullnetar dhe për këta muaj e krijojmë një lloj debati për problemin që na kemi dhe pastaj mbetet në dorën e institucioneve që të veprojnë dhe të zhvillojnë aktivitetet e duhura për zgjidhjen e problemit. Fatkeqësisht kjo nuk po ndodh tash e 5 vite dhe ne kemi vendosur që këto aktivitete ti vazhdojmë edhe pas zotës 24 maj. Do të thotë e për të vazhduar këto aktivitete kemi bërë kërkesë për qytetarëve që të na ndihmojnë që ne ta vazhdojmë punën tonë, sepse ne jemi vullnetar në çdo komunë të Kosovës, jemi djemë dhe vajza të këtij vendi dhe ne jemi dëshmitarë se për të vepruar dhe për të shkuar tek deponitë, mirë po edhe për të organizuar aktivitete të cilat do duhej apo për t'ia japur rekomandime, ato e kanë një farë kostoje dhe këto mjete të cilat ne po i kërkojmë do përdoren për këtë fush veprim. Mirë po ajo çka unë dua të siguroj të gjithë ata që kontribuojnë është që do të ketë transparencë të plotë të edhe të sa fonde i kemi arrit, mirë po edhe të investimeve, këtë do ta bëjmë bashkë edhe me operatorët. Nuk e keni menduar se ku do të investoni, cili vend, me çka shumë pjesë që ka nevojë? Shiçani, ajo aktiviteti jon kryesor do të thotë është sensibilizimi. Është fushata e madhe të cilën neve do mundohemi të shkojmë edhe dënëm dherë të qytetarët, që t'i ftojmë ata për ta ruetur mjedisin. A do të kemi e këtë numër diku të vendosur po, që ta mbajnë? Është një fushat e madhe që do fillan, do të se bashku edhe me figurat e dashura për publikun, do jetë një, në rrjetet sociale do jetë një baneri cili do qarkulloj tërë kohën, do mundohemi për mes edhe video spoteve që bëjmë thirje, tjetë tërë kohën e për media që vazhdan, do të për një muaj flas dhe pas një muaj prap do e shohim se sa është fonde, sa shuma e fondeve të cilat neve i kemi gjeneru prej qytetarëve dhe për të ardhur tek pyetja juaj, investimet tona konkretisht prej këtyre mjeteve më së shumti do të shkojnë në për ato komuna ku ne kemi mbështetje më të madhe. Kur them mbështetje më të madhe e mendoj se sa komuna ka treguar performancë në menaxhimin e mbeturinave. Dhe nëse, po supozoj komuna e Prishtinës, ose komuna e Fushë Kosovës që është me afër, në fushatën e 24 majt, në aksionin e 24 majt, do mobilizohet që t'i largoj një numër të madh të deponive, një pjesë aty në fondeve do shkojnë për gjelbrimin atyre vendeve. Sepse duhet theksuar që një prej problemeve është, pas pastrimit është mirëmbajtja e atyre lokacioneve, e tha pak majorit dhe ju që duhet të monitorohen, e ne konsiderojmë që nësa aty kemi me mbjell drunjë dekorativ, nësa aty kemi me mbjell lule, atëherë ndoshta njerëzit do jenë pak më të përgjegjshëm dhe nuk do i shkatrojnë ato vende. Po pra, edhe në këtë kontekst neve do mundohemi të orientojmë ato edhe fondet të cilat neve do i gjenerojmë. Cilën pjesë konsideroni që është më dëmtuar, më pak e mirëmbajtur? Në përgjithësi, hapësirat publike janë në një gjendje shumë të keqe. Në të gjithandej, ku ka hapësirë publike, është... Gjelbrem. Po, pra, aty hedhin mbeturina njerëzit. Mirë po duhet përmendur pa tjetër që po thuj se më shumë se gjysma e teritorit Kosovës nuk mbulohet nga ndërmarrjet dhe pastrimit. Dhe nëse flasim për këndotin e mbeturinave, do të thotë duhet... Atëherë dhe komunat... Duhet komunat jenë pak më të zëshme, pak më të angazhuara, po në tjetër dhe institucionet tjera duhet
duhet ta trajtojnë seriozisht këtë problem, kushtem. Sepse nuk është ajo niveli i duhur, sa do që ka vullnet, sepse ne e dim që edhe brenda institucioneve janë njerëzit tonë dhe ata nuk, sigurisht që nuk e duan vendin me mbeturina, mirë po nalën tjetër, sigurisht që prioritetet e qeverisë janë të tjera, për fatkeq, në këtë rast, qytetarët e vrenë këtë, pa. Dhe çfarë po bëjnë, mendoj pa të drejtë, po e dënojnë natyrën. Pa. Po është edhe mos kryerja obligimeve, do thot, pagesat, më pas nuk kemi ndonjë deponi, Komuna e Prishtinës vazhdimisht ka probleme, e mbyllët deponia, më pas, si pasojë mos pagesës e tjera. Po, riciklimi besoj që kishte qenë zgjidhja më e mirë. Riciklimi është zgjidhja dhe më duhet pa tjetër të përmend shambullin e Mamushës, po. Është komuna e cila nuk e kishtë asë një deponim ilegale në mbeturinave, dhe po thuj se shumica banorëve atje po bëjnë ndarjen e mbeturinave, dhe ju kisha sugjeru edhe komunave tjera të shkojnë dhe të shohin, të marrin shambullin. Sa të që është një komunë e vogël, me që të atë vlenë të merët shambulli. Dhe qëfar kishin bërë ata për të stimulu banorët, është i kanë dërgu nga tri kontat e mbetjeve në çdo familje dhe ajo familje që i bën ndarjen në e mbeturinave nuk i paguan shërbimin e ndërmarrjes. Është një stimulim për ta dhe mendoj se sepse nuk duhet harruar se mbeturinat janë aset biznesi, pa. Që sikur fillon të riciklimi mund të kishte shumë përfitime. Pa. Edhe do ruaj natyra, edhe në anën tjetër do përfitonin ekonomikisht. Do ndikon edhe në zhvillimin ekonomik të vendit. Pa. Në këtë kontekst po mendoj që mbetet shumë për të bërë. Unë jam informuar dhe di që edhe institucionet kanë plane, po problemi është që po ngjet realizimi, zbatimi i tyre. Në këtë kontest mendoj që përfshirja qytetare, aktivizmi qytetar mund ta bën të veten. E nëse qytetarët do na ndihmojnë neve me nga 1 euro, ata do bëhen pjesë direkte e fushatës, pa. Do bëhen pjesë aktive e adresimit të problemit të mjedisit, dhe në këtë rast ne po i ftojmë qytetarët që të bëhen aksionar në këtë punë që ne po e kryejmë. Duhet ta ndajmë ju. Më vjen keq që në këtë telefon nuk e kam operatorin të cilën ju do të mund të kontribuoja, do të premtoj që do të kontribuoj në vazhdim të kësaj fushate dhe është numri 55244 ata të cilët dëshirojnë të dërkojnë një mesazh me gjelbërt do të ndihmoni edhe neve edhe juve dhe gjithë familjeve të juja për të pasur një ambient sa më të mirë. Unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e jona, të dëshiroj punë të mbar, do të vazhdojmë të ju përcjellim dhe do të takohemi në iniciativa të radhës dhe pse ju të përcjellim edhe këtë aktivitetin në fund. Faleminderit shumë ju falenderojmë juve dhe gjitha mediat që po e mbështesin fushatën tonë, është një motiv shumë i mirë për gjithë vullnetarët, kur ata e shohin që edhe të tjerët po e vlerësojnë atë aktivitetin e tyre. Ne sot ishim edhe të nominuar, mos harroj ta përmendi, si Evropianët e vitit prej zyres Bashkimit Evropian në Kosovë, organizata jonë. Pra, po shihet që po vlerësohet kjo angazhimi jonë dhe nga kjo studio ju bëj thirrje të gjithë qytetarëve që përpos ndihmës me 24 maj, kur është aksioni i pastrimit të Kosovës, të dalin, të pastrojnë ato mbeturina të cilat janë në lagjet e tyre, në vendet ku ata jetojnë dhe të vazhdojnë çdo ditë të kujdesen për to. Shpresojmë të jetë ashtu. Faleminderit shumë nga ju. Do të vazhdojmë me një blog të shkurtër marketingu, kthehemi shumë shpejt me shumë informacione tjera.